Ngjarje rënd humb jetën një zyrtar policie në poligonin e Qitjes. Një ngjarje rënd ka ndodhur në një poligon në Kosovë ku ka mbetur i vdekur një zyrtar policie. Lajmin për vdekjen e tij ka konfirmuar kryeprokurori i prokurorisë themelore të Mitrovicës, Ismet Ujkani. Kryeprokurori tha se prokurori kujdestar ka dalë në vendin e ngjarjes. Policia nuk ka informacione tjera përposht që ka qenë në poligon të gjuajtjes. Prokurori ka dalë në vendin e ngjarjes. Informacionet janë se viktima është polic, ka thënë Ujkani. Aktualisht nuk dihen rrethanat e vdekjes, policia nuk është deklaruar akoma për rastin.